Nga puthjet tek të bërit dashuri, pajtimi dhe Sara ju përgjigjen pyetjeve më pikante. Sara Berisha dhe pajtim Krasnishe jam një prej çifteve më të... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pëlqyer dhe të komentuar të Big Brother VIP këtë sezon, marrëdhënia e tyre ka patur shumë ulje ngritje dhe shpesh duket se lidhja mes tyre nuk do të ketë ecuri. Së fundmi, vëllai i madh ka organizuar një lojë për t'i vendosur përballë njëri tjetrit për të zbuluar më shumë detaje rreth privatësisë së tyre. Disa nga pyetjet që vëllai i madh i kishin bërë ishin pikante. Sara dhe pajtimi kanë zbuluar vendet ku atyre ju pëlqen të bëjnë dashuri, si dhe ku dëshirojnë të puthin njëri tjetrin përveç se në buzë. Sara tregoi se vendi që i pëlqen më shumë është krevati, ndërsa pajtimi tregoi se përveç se në buzë i pëlqen të puth Sarën në buzë.